Bona tona letrat, e puna romune nga Anglia hypa me ton avion, në plak pa më thonë kush as për pas prap. Si qef pik në Manchester dola. Robt e modrat femna, ç'ka në vlla. Po, Femna të shton robt e modrat o shoku. Qose je me femnën, nuk ndalosh kollaj. E vërtet është, e vërtet. Hale çuna, futi pak share në like. Tani në orën 7, në orën 7 do e publikoj, ja kupton hitin Shia motrën bombastik, e dini vetë robt e modrat. Qa Do ty thyej gjitha rekordet. Ta do rrish. Unë e kam gjuar, unë e di. Ku këtu në Budapesta, Ah, Po sa të vija ajo vajzë, po ku rrjetu më plak, këtu je mazi, ma Shqipëria mirë. Ty s'mi qenë në burg. Veni lodhur për motra. Edhe një kartë Gjermani. identitet, e kështu kartë. Edhe i kartë telefonit doshin adresë shtëpie, jo vlla, thashë në hotel, jo, do adresë shtëpie. Shi. Janë shumë të rrepta. Qa thu më burg ne është Allah Allah e për zotin. Kopila, shpërndoni si u shkërdheva në faj, mama, di bajlat. Dove sei, mama? O, me O, dhe familje. O, vdiqa fare, kur të shohim aty, vdiqa fare me atë. Kur e bë. Pa, pse s'bën me nxjerr mo. Nënë motër. Ej, gjithë sa fjalë robt e motra, taman, a kupton? I kanë hije. Brazer, që si është mua përdes unë ju qilis në dasmës tyne, për disa. Dhe nuk e kam ngacmu, asnjëherë s'kam bo disa i pari pa pasi arsye ose pa ma hedh dikujt dikush. A ti kuptue? Ama unë ato pres, si të futet dikush, i kuj po të futa ndes Futet unë. në valle, sa të futet në valle, se pastaj se nxjerr më prej valle. Ja, u shkërdheu në shoqërinë, e familjen këtyre, këta janë degeneruar ton. Më di shi motrën pjetër të mos ja përto se e dunë në shtëpi, mas kohë. Për zotin me zëram të me zëram të prit tajt në dark me shkue në Tiranë, vllashka, ma beso. Me zëram të prit. Pejtën e ke koncert direkt, ha? Jo, kam me shku se kam me xhiru klipin tjetër. Ai e shif sharp si i ka thonë, na kishte po zoti rresk, kishim bënë, kisha dalë që ti në koncert tek nuk thonë. Ha, është përdallë, si va në familje. O, rob të mo. Marco, come stai? E, po që shqiptar janë aty ke studio? Po, studio, gjithë shqiptar, po këtu është. Edhe një herë jeni 4500 veta për një orë, jo, fal, për gjysmë ore do dalë, a kupton, hitin që ka po me atë, një fjalë këngë që ka po me MC Kreshën, me rob shtëpi do jetë bombastik. Jo, me Kreshën del para vitit të rire. A me Kresh, po ke këti videoklipin. Kjo jo, klipi, kjo këngë që del sot, videoklipi del sot është kjo këngë. Ja ke shim, po të më thonë, po, për atë ma. Po s'ke faj se kam shumë këngë me nxjerr këtë muaj. Ja Kam ke tre shim, po të në plak, se ku do që del ti, o plak, në plak, po të muzikë ndryshme dalin. Po. Je i madh rob të mora, me MC Kreshën, thash. Ja ka shim. Po rob ta tham i gjash, me MC Kreshën do jetë hit, hiti i dytë sikur e ke bë me Noizin. Me Bravo Darionin. qoftë. Po, e vërtetë. Rob, me MC Kresha këna bukur rob shtëpie. Ik Ja ka më dhënë hakun asaj muzike. Ja ka dhënë hakun, ja. Ai është profesor, është tamam. Është legjenda rob të mora, legjenda është. S'ki çaj thua. Vetë e ka që se e gjytë ta shift motrën që ajo kuror. O, pjell motrë, o të shifsha në erën e familjes. Respekte për negativat ju shifsha e rob. E, o stres. Futë nej pjesë në në motrë, futë si ke po të buka që të rob. Futë nej pjesë nga ata, kupton me Elbasanin, quhet Elbasanit. E kam këtu. Se ke po të për Elbasan litër, pse ke po të bukur. Se veriun e ke përshëndet, ke një jetë, a kupton? Çunat në Elbasan i du fort se mua shive, sa herë kam pas probleme në jetën time, kështu pika e parë ka qenë mu mshef në Elbasan. Po s'ka di gjon shteti kur. Po, Elbasani është pika kryesore e Shqipërisë, o vlla. Rob të motra. Gjithë herë. Ka qenë në Elbasan është një vend quhet Funar, është liçeni Funarës, është sipër Elbasanit. Me ik atje, edhe atje veshim kështu. Ka gjetë ca shtëpia drum një rishëm aty brazer me kajmuin kërkim. O, pa Elbasan o shoku jam e ke veni më të strehum në modën Shqipëri. Edhe S'ka s'kisha pi si, në në aty të pyllën ne. po edhe s'kisha si mos me ja u kthy me e boj këngë për çunat, sepse gjithmonë ka ndihmuar në raste të vështira edhe ja u dedikova i këngë Elbasanit, Elbasan Live. Nuk e bërë këtë modë. Bravo të qof. A pa futi atë pjesën, atë atë që e ke bërë atë pjesën. Po ja aty e kërku jam, po ku mund ta gjej. Se Kërri nasë, ma men marrë këtë modë sa ke bërë. A ka bo zoti rrest. S'jam të mujt me e gjetë, mo, e kam. E kam albumin, e kam shumë rëmuj, fratello, edhe me zërëm ti gjetë këngët, se s'është producenti këtu. Kopila, merrni nënë e motrës se përtonja Stresin se jena rrit nënë e motrën me muzikë të tij. Dy janë robt e motrat, rob shtëpiet pa vdekshme, Noizi dhe Stresi, këta tjerë janë qerrat e ri që kanë dalë në treg robt e motrat. Ta janë. Ty një u ka bo zoti rrita, kupton se gjynaft. Çuna të ri, por këta kanë koha, kupton në këtë punë. Kupi, respekt e shkupi. U qatë e bo, mos i shqipe mo. Hello. Hi, how are you? Good. Ha, qa femë në shkollë, na ka bo zoti rriskër. Që nga gjeloze kjo. Now, it's one in Albania music, number one, Albania. Yes, his name is Stresi. Number one in Albania. You can see? Say hello, hajde për qëtu pak dusën, ti tulët kjo këto. Hajde. Eh, look, this is number one Albania. Yeah, Hi. really? Yes, now have new music, new music, but it's a very good, very famous viral. And why are you here? Me, Yeah. I me coming here We are here to be fun. for vacation, for vacation. Ka ke? Yeah, Po në ke patriot? Kë jeti pripe? we're coming here. Fine. O faret, përshëndeti patrioti joni këtu, prej Pukës. E fundi. Agjo. I'm chef. E, Ora se më ka internet robt e motrat. e ke njoni këtu, Fabuloze. Allah. është njoni këtu, një ndër më të pasur të Romës, sot ma përshëndetet se e kam patriot, një ndër biznesmenat më të fuqishëm për zotin Romë. E rujt zoti. E, të fala ke Përshëndesim patriot të mi se robt e motrat ka super biznesmena. Porë. Ka super biznesmena, super lekista, super boba. I përshëndesim po kjo kudo që janë, a kupton? Edhe në gjithë zonën e veriut, gjithashtu jugun e Shqipërinë e mesme. Respekt, a kupton që na suportoni se na ka bë zoti rriskër. A është për i puge? Po, për çfarë vendi? Po kjo? ti ti? Hajde, rujt zoti. Prej ku? Gopsi që thot. Prej Gomsi që e di, kam kalu se isha shtash në pugë, që ne kam kaluar apo thuj. Zathi thuj, se besoj se më tanë që... Ja, pse qesh? As Google Maps se ka. Fell tash në motër. Por Po tra rrugë. gjithsesi cili ka talentin e vet të çuna, po ky a kupton? Po më fal. Sa herë të bie rruga në Romë, thot. Kontakto mua, unë i them. Rujt zoti. Me hotele. Kjo ta kupton, e di në motër. Po kjo të di të kanë zemrën e madhe dhe janë njerëz të besës, a kupton? Njerëz të dashtën edhe nuk presin besë as për asnjë gjë. Për këto për po kjo ikin në mot në kamerë presin me mjeta se po gjë. E, po si kalova në jo, valla. A do gju? Prap kam kalu, kalova në zez në morë. Po, atje në Hungari kalohet kollaj. Kam kalu në zez me si kalova. Po kalova, po se disha mirë, na kupton, e më kapen me thik, e njërin shok e kapen me ashash, edhe na futën kështu, kryq. E sa kam vujtu dikur më të i kalu kom ato vene mër vllai jem, se tani u erdhën koha kalun me makina, ne i kaloshim kom, o fratello. Po që a thu më tash është bërë lirë, shumë më kalon vetëm doj çik stil. E, çuna, tani në orën 7, në orën 7 do publikoj këngë të reja. Në gjoni rob të shtëpisë i Për keni 18 minuta ju du tonëve në YouTube, për 18 minuta, edhe ju që na keni inat s'ka problem, se e di që keni me e pa kongën. Të gjithë, po ju bëj thirrje krejt killave Na, të na, somës, mos, kjo s'kam është konga jeme, edhe du që krejt Shqipënia ta dëgjojnë këtë kongë sot sepse është konga jeme. Krejt. Tash e publikoj gjithë albumin në stres, a? Jo, të hongsha zemrën, se njerëz disa për muzikë, të hongsha zemrën. Në në motës vetëm me pas në fadro me. Unë prandaj po vin Tiranë të. A vetëm një këngë? Albumin do e publikojnë në fund janarit. Po. Tani jam të nxjerr klipe, çdo dy javë ka i klip, po. A, do i publikosh tek. Do i Çdo dy javë ka i klip. publikosh tek e tek. Ah, tani e kuptova rreth motrat. Te moto, do mama di bëj lata mama. Jepi tu. Per favore, io piccolino mamma. E gjynah për të shtëpisë kalamaj të shkretë, se bëj shaka kështu unë, po gjynah se janë rritje tima. Respekt o fushar, Për se shaka, zoti. për ti puna për kalamaj gjithë kena dhëmsuri, po ti për dallate e bos. Po ja, marrë borte, a thoj s'punë, kam me kalamaj dhe burë, po kam atë lëvirën. Ma të bushë që i kalon fëmijë. E sa i top të kam këtë internetin, më burë, ndryshova këtë hotelin. Rë. E ke, të vika herë me shkutje. O, është shumë hotel i lodhën me këtë më. Kisha hotel të mirë, më po se di se në punë çto më drejtë. Ne na ke flishë, por edhe famoza pa internet. Ja, jo, sa. Se me kanë bodrum, bro. Na ka po zoti rresk, bro. Ka mongë shpar një picë vdekshin, bro, të plako 10 veta s'më nuk kishin hëngër. E shifra tek pullën vetëm me këta. E këtë shumë. Po ishte të kryzort më por marova. 40 euro picë. Në emigrim fratello duhet me gatu vetë se i na mësu në Shqipëri me hongër mirë, po knej, jo duhet me e ble, jo duhet me. Po. Ja. A një më ndryshe puna e do të bësh si ke bazë, ta kupton. Unë ku kam bazë këtu nuk në çka kem Budapest leshit. Unë s'njoh kërkan tu ashtu. Negativa edhe 17 minuta edhe 27 minuta. Oso, Alamojmë mirë se shqiptarët shkon edhe pak, edhe 16 minuta. Edhe 16 minuta. 27 minuta. Shpërndanje, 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 edhe në gjënja ti në YouTube. O brazer, A ishte mirë që kjo, E do e dëgjojnë këtë këngë, e do kënaqen me këtë këngë. Pa merak. Se do kuptojnë shumë gjëra në këtë këngë si është realiteti, vllashë, se kam fol pak fjalë po me kuptim të madh. Po tani ja, ta ngjej edhe unë vëlla, ta ngjej edhe unë. Ta ngjejmë krejt. Si se ngjoti jo. Normal. Po për ta ngjejmë krejt që tu thua, ma nxjerr do ti. Po si se ngjojmë dot? Trash jam rrobtë e botës, jam për këtë fort. Shumë i trash jam rrobtë e botës, për çdo punë. A të rrim të jo, ma jo, se kam hotelin për momentin se do vije dhe e dashur, a? Është nis, do vije këtu, a kupton? Do jetojmë qetë. E Ja, ta deti, moj gjë me ti, e. s'ki besu kujna. Po A ja, kupto? se themi me lloj rob shumë ashtu, çfarë thotë? Po ja, më bërë se pa besi dijen ai muhabet, o shoku. Çfarë thotë? E ja, ta moj mirë të bunë. Që se kam u lek shu, kam lek të që janë ta. Na më atje, atje, se s'di çfarë më thonë. Ta bëj pak ambientin, se e kam me pult ambientin, e ka bo zoti risk, çdo gjë me pult do faj. Ta ka bo zoti rris nënë modër. Dive pak, Për të opa. shtëpisë shakon të çashë s'kisha dalë për javë shtëpisë. Ta bëj ngjyrë blu ma mirë. Në Illuminati tjetër, në bravo. Ta kisha qenë që aty unë, kisha qenë të qaja, që aty të qaja ku është, e studios, kisha leviz nga aty, kisha nejtë më nenë. Po vllai, këtu kena dhoma, ti kena luxury ku flejm, është me gjithë, është si hotel, është me dy dhoma gjumi, me sallë neje, sallë kështu, sallë studio, sallë masterizimi, sallë për prova, sallë për podcast. Nga aty. A kupto, është një ndër studiot më të forta në Romë. Pas ke një kat. Ha? I bige që nga një kat komplet aty, një kat komplet, një kat pallati. Dy kate vllai kena. Po. Mu në qendër të Hajde çuna, Romës, sa vllai 10 kena. minuta. Qendër të Romës, ha? Po. Kur gjëra pe flet arreste. Rëp të mota që ato i kena borë, rëp shpije. Pa, mirë se s'ka i qarë, burra, kupton se qa i shdine, burë. Se janë edhe tri shumica. E, po, a vetëm një pjesë në zorra, kur të dale komplet kanga? Konga del 7 pra, 7 fix. 7 del. Jo, në 7 fikse, thashë, ja e kam bo gati. Zorrën e këtu. pjesë. Jo, rëp të mos ka bot disë për mu në motër. Terror. Del konga në YouTube. Thuj ti shohë të komente. Qa? Qa thon këta? A ka të hapë wifi. Qa thon këta gërdapa, qa thon? Më ka bo diss mu, thash diss ku ka bo ju. E të shpis, me Fajrin që ta dinit vërtetën para në burg, kam qenë shumë mirë me ta, e kam pas komunikime me ta, edhe Ja, mos mërzitni ju, më dëshira TikToku. Ju me adresa falsa. Në fakt ju jeni ata që i keni motrat 5 mjesi që na vini edhe në koncert dhe mas koncertit i çojna te vendi. E di që kam shumë kundërshtar që ja kum shërby motrat, shumë futbollistave që ja kum shi gratë, e tash i kanë marrë për gra. Kam shumë unë kundërshtar, po ç'a me i bo, vetë na kanë ardhur. Si gratë e këtyne futbollistave dhe si motrat e këtyne në 5 mjesit. A E, gjo nuk pa do të kapi interneti. Sa do të kapi interneti mirë. Na e prishi fare muhabetin. Unë Mbyllim Gjoni tash. Aty na punu. Sa çe i blikoj tani. A, Po, a Gjon, vaj, ngjoj. jo se të punu mu rob. Ja, se të punu ty. Tani po dalun pa e mbylli, që jeni gjithë tu kalojnë ka stresi do publikoj tani ka me re. Po pra. Ik ta unë kisha zemër, Am gjon tani. trujt zoti jane. Ik trujt zoti jane, ki kujdes hap syt. Liga jo rrit zoti, kalojnë gjithë se të dalë edhe unë tani ka stres, se tani në orën 7 ka publikon këngën e re. Ika jo Hajde, rrit trujt zoti zoti, gjithë gjona respekt. pastaj, ik, Negative hajde, u shkallë hajde, shkruaj në familje. Ah, Shpresoj t'ju pëlqej. Videoklipin e kemi bën freestyle. Edhe o bo bo, o bo bo çfarë pritjesh. O bo bo, u mërzitën motërqirat me adresa falso. U mërzitën motërqirat, u mërzitën ju shkërdhefsha nderën e shtëpisë. Një nga një. U mërzitën motërqirat. U mërzitën motërshkërdhyrat. Plasi, plasi, shuni, shkoni gjithë stresi, terror edhe ta presim krejt bashk klipin, krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk, gjithve, gjithve i du. Kjo është konga jeme, o pilla same edhe du që krejt sot ta bëni share kur dalin klipi, e du që para se të vitajtë në Tiranë, të ketë sukses shumë të madh kjo këngë. Jam shumë i sigurt që do ketë shumë sukses, kështu që mos u mërzitni o pidha robsh interneti që shani, sepse jeta kështu e ka. Dikush bën muzikë, dikush di me sha, dikush i bje motrat në koncertone, mas koncertit ja u shpartallojmë në për hotelet e Tiranës. Kështu është jeta, mos u mërzitni. A kupto? S'keni pse mërziteni. Mos u mërzitni. Merreni pa stres. Edhe 6 minuta, edhe 6 minuta, edhe 6 minuta. Ju që jeni këtu 3400 veta në live, ma mirë dilni edhe hini në YouTube. Hajde, hajde, ma shumë, ma shumë, ma shumë, ma shumë, ma shumë. Ju ka i truni motërqirave. Po do kthehemi, do t'ju qira, ma jo s'bohet fjala i muhabet, o motërqira që komentoni e shani. Mos u mërzitni qifsha rob, kështu e ka jeta. Mos u mërzitni, o motër shkërdhyra. Mos u mërzitni, hajde, hajde, ma shumë, du t'i shoh gjithë në koment, gjithë, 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 për 4 minuta del konga. Krejt, re, krejt, krejt, krejt. Ma shumë, ma shumë. Ju që jeni këtu, futuni krejt. I du krejt mirditor tjerë. Krejt mirditor, i du ton, nga Laçi, Mirdita, Shkodra, e më i Shkodër. Tropojant ku i kom, gjithë me hy te kanali jem, edhe mu bo gati. Të gjithë, nga Tropoja në Saran, sepse kjo kongë të t'ju shihet motra këtyne motërqirave, kudo që janë nëpër Shqipëri e kudo që janë nëpër Evropë që bojnë. Dibra e madhe, Shkupi, Prishtina, ore krejt, unë e di jam shumë i sigur që do ju knaqet veshi me këtë kongë. Hajde, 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 Prizreni, Zhuri, du m'ja pa tonë Podujeva. Të gjithë, të gjithë, të gjithë, Zhuri, respekte, hajde, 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 krejt, krejt, prej nati tyne motër shkërdhyrave. Hajde puka, krejt. Shpejt, shpejt, edhe 3 minuta del premiera, zoti qoftë me ju krejt, krejt që jeni këtu, bëhuni gati.